Përshëndetje miq të pasdite ime, jemi ritakuar sërish së bashku në një tjetër emision të Albi UK TV. Sot të fakt kemi një temë që ndoshta nuk jeni mësuar më përpara që një emision i ri të nisi me një temë aq serioze. Është një temë që prek shoqërinë shqiptare shumë. Është një kauz që ka marrë emër kohët e fundit nga vetëm 5 vajza, një grup shumë i vogël që në fakt ka marrë një numër shumë të madh mbas saj. Dua të ndish një intervistën për më tepër që të zbuloni se çfarë kemi biseduar sot me Leolidën për Pink Movement. Ejani. Siç u thash dhe pak më parë, sot jam me Leolidën. Ajo sot ka pranuar ftesën që të na japi shumë mesazhe për shoqërinë tonë, por pa humbur kohë, Leolida, shumë faleminderit që pranove ftesën dhe të ishe mes nesh sot. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ju edhe një herë. Por pa humbur kohë, në fakt dua të kaloj në temën e ditës, tema të cilat kohët e fundit kanë prekur shoqërinë shqiptare. Dua ta nis që në fillimet e Pink Movement, e cila është një organizatë tashmë që ka marrë një numër mbrapa saj shumë të madh, të cilët e mbështesin. Faleminderit Zotit. Po. Por Leolida, do më thuash pak si ka nisur gjithçka kjo dëshira për të arritur dhe për zhvilluar Pink Movement kaq shumë? Patjetër, pikë së pari shumë faleminderit që më ftove, duke qenë se edhe ti vetë je një vajzë e Pink Movement, e pranova me shumë dëshirë ftesën. Pink Movement është nisi si një lëvizje për të drejtat e vajzave dhe grave, këtu e para 3 vitesh kur unë isha 20 vjeçe. Nëpërmjet një aktiviteti që ne kishim tek burgu i grave 325 në Alidem, ku dhuruam 200 romane për gratë të cilat duan ndënimin. Dhe duke qenë se unë futa brenda dhe pash ishin rrethanat dhe si ishim të braktisura gratë atje nga familjet e tyre, bëra të dallimin midis burrave dhe grave, pra burrave të cilët duan ndënimin dhe gratë të cilët duan ndënimin. Dhe mund të jetë diçka që duket një në 1000, por duke qenë se ka diskriminim këtu, imagjinoni pak edhe tek le të themi tek fushat e tjera të jetës. Dhe filluam Pink Movement si lëvizje, duke marrë aktivitete të ndryshme. Sot jemi 3 vite më pas dhe jemi shumë në numër. Pink Movement e ke nisur e vetme apo kishem dikë krate për ta nisur? Atëherë, dua të them që gjërat e mëdha nuk nisen vetëm dhe normalisht edhe un pa ndihmën e mikeshave të mia nuk do kisha arritur këtu, sepse lëvizjet kanë nevojë për grumbullime, për njerëz të cilët mbështesin idenë dhe feminizmi në Shqipëri keq kuptohet. Unë kisha mikeshat e mia, të cilat u bën mbështetja ime, dhe pastaj mikeshat ushtuan dhe ushtuan dhe ushtuan, derisa filluam dhe mbushnim sheshet nëpër protesta nga sheshi Skënderbejt dhe sheshi Nën Tereza. Po, ju keni bërë shumë protesta në fakt. Kan patur të gjitha sukses? Që ju keni suksesin që ju keni pritur, se sukses kanë patur dhe kjo është e sigurt. Shiko, do të tregojmë shumë e sinqertë. Në fillimet tona ishim 10 veta, 15 veta, të cilët i bashkoheshin thirrjeve tona. Sepse kur ti nuk ke atë besueshmërinë tek njerëzit, njerëzit nuk vinë atje ku ti i thret. Por duke punuar gradualisht, domethënë protestat tona në fillim ishin shumë të vogla. Nuk i merrte vesh njerin nëse bëheshin apo jo, thjesht postonim disa foto në rrjetet sociale dhe aty mbyllej. Por duke punuar ne vazhdimisht për një kauzë të caktuar, atëherë filluan dhe zëri jon filloi të fuqizohej. Dhe njerëzit kur ndodhin ngjarje të cilat prekin vajzat dhe gratë, din ku të drejtohen tashmë dhe thirrjeve tona u përgjigjen shumë njerëz. Është një gjë që ka reagim nga shoqëria. Pa diskutim. Dua të të pyes, a ka mbështetje për kauzat tuaja nga njerëz, ndoshta po them të njohur apo njerëz me pozitë që ta bëjnë pak Pinku, ndoshta t'i japin një ndihmë më të madhe që të vazhdojë akoma më shumë me gjithë kauzat e saj? Atëherë, unë gjithmonë kam thënë që njerëzit me influencë në Shqipëri, sidomos artistët, ata që kanë zakonisht më shumë ndjekës në rrjetet sociale, duke qenë se ne jemi vazhdimisht në rrjetet sociale, rrim pak të menjanuar nga këto kauza. Gjithsesi, është krim, le të themi, që t'i heqim meritat, sepse Pink Movement përshton Aurela Gaçe, Aulona Musta, Zajmina Vasjari, Luana Vjolca, kanë qenë disa nga personazhet e VIP shqiptar që e kanë mbështetur Pinku nëpërmjet rrjeteve sociale dhe në protesta, edhe Rudina Dembaçaj, domethënë janë disa artistë të cilët edhe nëpër thirrjet tona
vinë gjithmonë për protesta, jo vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale. Ndërkohë në Shqipëri, ndërkohë në Kosovë kemi mbështetje shumë të madhe Dafina Zeqerin. Po, se duhet të themi që jo nuk jeni vetëm në Shqipëri, po jeni në fakt mund të them edhe në shumë vende të botës. Kudo që flitet shqip. Po. Por edhe jashtë saj, unë kam vënë re në fakt që ka dhe komentues që janë ndoshta nga vende të tjera që thjesht kanë parë kauzat tuaja edhe kanë një reagim. Kjo është pozitive, po, besoj. Pa diskutim pozitive, por gjithsesi domethënë jemi të fokusuar tek trojet shqiptare dhe kudo që ka vajza dhe gra shqiptare. Ne një nga vajzat që është pjesë e grupit të Pink Movement është në Amerikë, është Megi. Po. Që ne e përshëndesim Megin, se që ka shumë larg në fakt. Është në New York. Po. Dua të ndalim pak në situatën që ne ndodhemi. Të ndalim pak në Shqipëri. Çfarë mendon për situatën që mund të them është alarmante për shoqërinë tonë? Kështu ka qenë gjithmonë. Më beso kur të them që kështu ka qenë gjithmonë. Thjesht tani, nëse po jepet zë kauzës së tillë, vajzat po guxojnë dhe po flasin, pra po e shprehin publikisht se ato janë abuzuar. Dhe më përpara, kjo shoqëri është, ky mentalitet nuk ka ndryshuar. Kështu kemi qenë, kështu jemi. Thjesht tani disa gjëra të vogla po ndryshojnë dhe po flasin. Më përpara ka ndodhur dhe thjesht është mbyllur goja dhe nuk është treguar dhe na prindrit ka qenë turp dhe nga njerëzit e tjerë, domethënë ka ndodhur raste të abuzimeve dhe është mbajtur diçka si turp dhe është mbajtur e mbyllur, nuk është hapur. Pse mendon se është ky mentaliteti për t'u fshehur diçka e tillë, sepse është një krim fundi e fare. Kështu që nuk mund të mbulohet aq thjesht me diçka që ndodhi dhe le ta lëm me kaq. Shoqëria shqiptare është shoqëri patriarkale, edhe normalisht gjërat që bëjnë djemt mbulohen, arsyetohen, justifikohen me janë çuna, janë djem, kështu e kanë burrat, pra ato shprehje tipike që ne themi në zhargonin ton të përditshëm. Dhe kur jeni në një shoqëri patriarkale, normalisht të drejtat e vajzave dhe grave të kuren për të lënë hapësirë egos maskullore që të veprojë duke abuzuar, deri në këto pika të cilat janë alarmante, sepse kemi pasur baba që përdhunon vajzën, kemi pasur xhaxha që përdhunon vajzën, vllain, kemi pasur roje në shkollës, mësuesin, pra edhe njerëz shumë të afërt, të cilët janë figura që supozohet ta mbrojnë vajzën. Është bërë situatë frikshme në fakt, ke frikë të nxjerrësh fëmijën tënd jashtë, sepse mund të ndodhë nga momenti në moment diçka e frikshme. E vërtet. Leolida, në fakt dua të të pyes, çfarë mendon se duhet të bëjmë përveç se të ngrejmë këto protestë, të rrisim këto kauzat, si mund të ndihmoj shoqëria shqiptare për të ndryshuar ndoshta këtë mentalitetin tonë? E vërtet, kjo që pyet. Ti, duke qenë se je vajzë pinku, të di që ne merremi me ndërgjegjësim. Aja e çdo ndryshimi shoqëror është ndërgjegjësimi. Dhe ne, jo vetëm për protesta, por ne flasim çdo ditë të mundshme mbi tema tabu të ndryshme, të cilat mbjellin, le të themi, farën e një bime të shëndetshme në mendjen e çdo vajze për liritë dhe të drejtat e saj. Edhe duke qenë se ne merremi vazhdimisht çdo ditë, mendojmë se gjithë komuniteti që ne kemi krijuar pak nga pak ka filluar të ndryshojë mendësi dhe së ndryshon ti, nesër dikush tjetër, pastaj ti transmeton te fëmijët e tu dhe mbas 30 vitesh ne do shikojmë çfarë punë kemi arritur. Në fakt dua të të pyes tani për projektet në të ardhme të Pinkut. Ka ndonjë surprizë që mund ta zbulojmë në një projekt kështu? Po, patjetër. Një projekt që është shumë i bukur dhe që unë e dua shumë dhe që po punojmë si grup me forca 100%, me kapacitet maksimal, është Biblioteka e Megit. Biblioteka e Megit, Megi është vajza nga Amerika e cila është pjesë e grupit tonë dhe që na ndihmon shumë. Biblioteka e Megit është një bibliotekë e cila po dhurohet në çdo qytet të Shqipërisë, në shkolla të ndryshme, në mënyrë që nxënësit atje të kenë libra që mund të lexojnë. E nisëm me Tiranën, pam që Tirana kishte shumë kërkesë për libra, sepse librat merren falas tek ne dhe kthehen prapë. Dhe menduam, okay, si mund ta bëjmë nëpër qytetet e tjera dhe filluam gjithmonë me hajtë se do bëjmë dhe një, hajtë se do bëjmë dhe një. Brenda një muaji e gjys janë bërë 6 dhe kemi parë që ka kërkesa edhe për në Kosovë dhe në Maqedoni. Prandaj dhe projekti, domethënë nga shtatori, se tani mbyllet për shkak të pushimeve, nga shtatori më mëtej do bëhet në çdo qytet të Shqipërisë, në Kosovë dhe në Maqedoni. Oh, kjo është shumë e mirë, diçka shumë nisme e bukur. Libra. Po. Dhe besoj se do kenë ndonjë ndikim akoma më të mirë
thjesht libra, jo këto kauzat që jemi mësuar gjithmonë, mendoshta jo ato që duhet vërtet për shoqërinë tonë. Urojmë që të ketë ndikimin e dur në shoqëri e gjithë projekti. Uroj dhe unë. Leolida, të të pyes, a ka biznesi të cilat ju vinë në mbështetje? Por ndoshta jo thjesht biznese, por dhe siç thash dhe më përpara, ndoshta njerëz me peshë që ju ndihmojnë në anën financiare apo diçka për të rritur gjithë këto kauza që ju ndërmerrni, sepse nuk është pak. Pa diskutim. Duam dhe shpenzim financiar, duam apo s'duam ta pranojmë. Kjo është e vërteta. Faktikisht në asnjë personazh VIP, le të themi, që kanë mundësi financiare ose biznes i madh që ka mundësi financiare për të na financuar, nuk na ka financuar. Por ashtu këtu furat e bukës në Tiranë dhe ata janë sponsori un kryesor. Pastaj gjithë të tjera të bëjnë në mënyrë vullnetare, ku ne i kërkojmë, bëjmë thirrje në rrjetet sociale dhe vajzat mbledhin me dëshirën e tyre. Ah, dhe mendoj se kjo është shumë më e bukur se çdo lloj biznesmeni që mund të t'japë një shumë të caktuar, që ti të bësh atë punë të caktuar. Është diçka më e bukur, ashtu më mendoj. Kjo është vullneti shoqëror. Është edhe ndikimi juaj në shoqëri, pastaj puna juaj që keni bërë që ndoshta edhe të ndërgjegjësohen më shumë dhe të ndihmojnë për të gjithë. Po, dhe... sepse njerëzit kanë dëshirë të ndihmojnë, por duke qenë se janë ndje gur le të themi shumë herë kanë frikë që të japin paratë e tyre diku dhe nuk din ku i çajnë. Leli, dua të pyes në fakt besoj nga reagimet në faqen tuaj të Instagramit kemi parë që ndoshta ndonjëherë janë femrat ata që i dalin edhe kundër kauzave tua. Çfarë mendon për këtë? Çfarë po ndodh? Kjo është një nga betejat më të mëdhaja që ne kemi. Sepse nëse ne do ta mbështesnim njëra tjetrën, do jeshim shumë më lart se sa ku jemi këtu. Dhe nuk i fajsoj vajzat për këtë, sepse ne kështu jemi rritur. Ne jemi rritur gjithmonë me shikot çupën e xhaxhait, vajzën e dajës, ajo është më e mirë se ty, më e bukur se ty, ajo u martua më shpejt se ty, ajo është më e mirë në shkollë se ty, i bën punët më mirë se ty. Moj çupo prit kur do martohesh ti? Se ta vëmë në lekë. Nuk e di, është projekt i largët ky. Jam shumë dakord. Është projekt i largët, por që dua të them, domethënë që ne jemi mësuar që të na krahasojnë. Dhe duke u rritur me këtë frymë, ku e shkojmë njëra tjetrën si konkurrent, gjë që nuk ndodh me djemt, ne fillojmë dhe kapim njëra tjetrën dhe e shajmë njëra tjetrën, e shajmë për peshën, për pamjen, për mënyrën se si flet, për mënyrën se si mendon, ku e ku të kapim njëra tjetrën në gabim. Në fakt është shoqëri që është shumë e ndrydhur, themun. Kështu që duhet luftojmë shumë me shoqërinë tonë që dalim aty ku Leolida do dhe grupi i saj do, po dhe gjithë gocat e Pinkut. Leolid, besoj se ka dhe nga këto gjërat që ndoshta tentojnë t'ju prishin planet tuaja. Këta njerëzit që nuk janë dhe shumë pozitiv, që nuk janë shumë dakord dhe tentojnë të hapin kauzat e reja vetëm e vetëm që ndoshta dhe ju të mos vazhdoni, mos keni atë besimin e të gjitha gocave. Çfarë mendon për kauzat e reja që ju dalin kundër? Atëhere, më lejo të them që nëse kjo pyetje do më bëjë për para 2 vitesh, do të thoje që e kam më shumë rak këtë pjesën që dikush përpiqet të treqë vëmendjen nga kauza jon për ta çuar diku tjetër vetëm që ne mos të rritemi. Sot të them që mund të bëjnë çfarë të duan, por është e pamundur të treqësh vëmendjen të paktën për kauzat e vajzave dhe grave nga Pink Movement, sepse momentalisht ne jemi lëvizja më e madhe feministe në vend, në diasporë. Kështu që tentativat janë të dështuara, mendoj dhe unë se gocat e Pinkut nuk ndryshojnë mendje. Ata ta provojnë, por ne jemi kanë tentuar? Kanë tentuar edhe zakonisht nëpër komente ishin ju që i drejtoheshin vajzave të Pinkut, ju jeni si sekt, pra, domethënë diçka shumë e lidhur. Unë them që ne jemi komunitet. Pastaj se çfarë emrash të tjerë na vendosin njerëzit të cilët na shikojnë, përpiqen të na gjejnë defektet, atëherë është punë e tyre. Dua të të pyes për momentin më të bukur në Pink Movement, kë mund cilësosh si të tjellë? Projekt me i bukur. Ka shumë protesta, e cila u bë për vajzën në Babru, që jam gjendur me megafon për para një tur me njerëzish nga sheshi Nën Tereza të sheshi Skënderbej. Dhe ishte thyente çdo protest politike, çdo miting, çdo gjë domethënë që njerëzit ishin mbledhur deri më sot në Shqipëri. Ishte gjigande. Dhe kur jam gjetur me megafon përpara gjithë asaj turme, thash, çfarë do i them unë këtyre tani? Si do t'i drejtoj unë? Si do t'i drejtoj unë tani? Po ata ishin shumë, domethënë ishte një marshim shumë paqësor, por që dha një mesazh shumë të rëndësishëm në shoqëri.
Kjo në fakt është e dukshme, sepse edhe në përmedia të tjera është shpërndarë si lajmë, besoj nuk kam betur njëri pa e parë protestën që u bë, dhe vërtet ishte një mesaj shumë e fort, vërtet ju falenderojm shumë që jepni gjithë të mesaj dhe dimune është shumë vajzat shqiptare, nuk është e thjesht në një shoqëri të tjelë. Por, Leoli, të të pyes, po në një moment të vështirë që ke patur, ndoshta që të kalon një shien që ti pret nga Pinku? Moment të vështirë? Normalisht që punët kanë edhe momente të bukura edhe momente të vështira. Momente të vështirë do veçoja dhe më dhënë gjitha ato momente ku jam gjendur e pafuqishme përballë problemeve të vajzave dhe grave të cilat më janë drejtuar. Ndoshta nuk më janë drejtuar për t'i ndihmuar, thjesht më janë drejtuar për t'i dëgjuar. Por unë në pafuqinë time për të bërë diçka për to, sepse janë disa gjëra të cilat ne nuk i kemi në dorë, mendoj se këto do t'i selekcionoja si momentet më të vështira të punës time, kur gjendem më pafuqishme përballë problemeve të tyre. Por kemi vënë re që në faqen e Pink Moment, që nuk është thjesht një faqe Instagrami, është një organizatë shumë e madhe tashmë. Një organizatë jo fitimprurës. Po. Këtë duhet ta cilësojmë se pastaj shqiptarët fillojnë po jo, po ju bëni lek më. Është jo fitimprurës. Ka ndodhur, besoj që ty ke ndrituar në këtë lloj forme. Zakonisht nuk ka ndodhur sepse ne nuk lëm hapësira për keq interpretim siç mund të lënë të tjerët. Njerëzit e dinë që ne punojmë dhe puna vlerësohet dhe normalisht do të marrësh. Fatmirësisht në 99% të rasteve puna vlerësohet. Pastaj janë ata elemente të cilët njerëzit i kuptojnë dhe i dinë se çfarë janë dhe nuk i marrin për shumë. Leolit, para se të kalojmë tek një lojë e vogël që ne kemi realizuar për ty. Po. Okay. Është e thjeshtë, nuk janë pyetje shumë të vështira, por dua të të pyes kush është mesazhi që ti do t'i japësh vajzave shqiptare, por edhe djemve të cilët janë ata që kanë filluar kanë bërë pak lëm shoqërinë shqiptare, por pa i gjykuar gjithmonë. Pa i gjykuar sepse ashtu janë rritur. Ashtu janë rritur, nuk kanë pajë, ata janë rritur me mbreti, mamit, princi, babit. Për të gjithë thërinë shqiptar, kam vetëm një mesazh, lexoni sa më shumë, sepse vetëm në këtë lloj mënyre do të mund të zgjeroni horizontin tuaj, do të mund të kuptoni se vetëm nëpërmjet një shoqërie ku ka barazi gjinore, ka familje të lumtura. Okej. Okay. Leli, unë nuk kam çfarë të shtoj mesazhit tënd, thjesht mos humbim kohë dhe vazhdojmë me lojën tonë. Miq, tashmë jemi në momentin e lojës, siç ju thashë të pak më parë, unë do të vazhdoj më një herë sepse pyetjet janë edhe të bukura, po jo dhe shumë pikante. Nuk do ta ngasmojmë shumë Leoliden. Atëherë loja konsiston në këtë lloj, unë do të drejtoj pyetjen dhe thjesht do përgjigjesh me po ose jo. Okay. Pa shumë shpjegime domethënë okay. Se Leolida nuk ri pa dhënë mesazhe. Vazhdojmë, gati? Okej. Okay. Pyetja e parë. Leolid, mendon se burrat dhe gratë janë të barabartë në shoqërinë shqiptare? Jo. Ju kanë kuptuar për një ndonjë ngjeshtër ndoshta të madhe kështu pa dashur? Jo. Kalojmë në romant tani. Je puthën ndonjëherë në shi, tregoja gocave të pikut. Jo. Po je ndarë me dikë me mesazhe? Po. Je ndarë? Po. Po si ishte reagimi? Ishte me po apo jo? Okej, okay, lash. A keni bërë sikur je sëmur për të bërë pushim nga puna? Jo. Okej, okay, ke shpëtuar në këtë rast se gjitha vajzat e kanë bërë ndonjëherë. Ke parë në një ëndër pluste të mbjetë kote fundit? Jo, vetëm jo. Punën. E konsideron vetën superiore ndaj pjesës tjetër të shoqërisë? Jo. Jo. Do të kthehesh te ishi jot më njëherë? Sigurisht që jo. Jo. Dëshiron të jesh e rritur? Po. Dhe pyetja e fundit, që besoj vajzat e Pinkut e din përgjigjen, por a është Leolida feministe? Sigurisht që po. Sigurisht që po, dhe kjo është thjesht një pyetje, ndoshta për t'ia konfirmuar për të njëmitën herë vajzave të Pinkut. Leolid, shumë faleminderit për intervistën. Shumë faleminderit ty, Shpirti. Dhe për gjithë mesazhet e bukura që i jep Pinkut dhe të gjithë shoqërisë shqiptare. Faleminderit që jeni ju pjesë e Pinkut. Ju falenderoj pafund për punën tuaj, është vërtet shumë punë e madhe dhe ka vërtet një ndikim shumë të madh në shoqëri. Faleminderit. Faleminderit. Miq, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë të njëjtë, bashkë do të shihemi sërish te Internet Arts. Mirupafshim.